Përshëndet jetë të tërve, përshëndet jetë të tërve, si keni që? Si jo, maestro? Të përshëndet, si të ka, maestro? O Gjani, maestro, si ke qënti? Mirë, përshëndet. Jo. E kam me mua, e kam me mua. Përshëndetje dhe shumë falenderit. Po ti, mo, maestro, mo, ej! Po ti e ke shpirë nga studio tjetër, mo, pasha, qdo këtu? E, në fakt, ande po shkonja, po për respekt të pash ty edhe vetë si artist që jam, doja të përshëndesja. Më rofsh. Si e, ojtje? Po mirë, mo, mirë. Po si t'ka njëtër punë, po? Po, qa punës kemi pas punë, fare, abëdha. Fare, fare. Edhe e këca koncerte që ngellen, po i bëjmë të martën drekë, të shtunën drekë, se dargave i keni zënë ju atër, ba. Në fakt, edhe unë atë mendova, por që kur dola që andej, e kisha vënë re këtë fenomen. Dëgjo, edhe unë mbyllur në shtëpi për ri. Të martave e të shtunave në brëndë. Edhe ti vetë, po? Po, po. Uo, po edhe të ri e jasë, po dërbar, qa do bëje rrugët bosh. Mirë koncerte s'kemi, po. Ja, ullro. Por e lëvje. Mirë koncerte s'kemi, po s'po në linja s'jure ata, dërbat. Por e lëvje. Po si s'ke koncertet jo, vla, ti e këntar shumë i mirë. Po jamu, jamu, po që e do, na i kanë zënë koncertet, a dërbat. Por e, kush i zë këto koncertet, ha? Hmm? Kush i zë? Aurela? Lezit po qërë, motrat li bohova, Gena me të shoqen, Eli me të bijen, dhe Bjordi me të tijen. Po ti je i madh. Po e përbrandaj po ti. Po je i madh, po përbrandaj po ti. Po përbrandaj po ti më thua, po ti ke pas në çik koncerte në një dasëm apo në një tutje. Por e dasma plotës po marrin frymë apo. Ashtu? Por e më duan njerëzit tu këndoj atje përpara, atje afër tyre. Po tash ti e di që un këndoj edhe në skem. Ke skenën të në më? Po, po nuk e diti që un kam skenën e teatrit operës dhe baletit, jam këngëtar lirik atje. Që nga kësu niveli të aninaj, ndaj të thonë maestro ti mo? Po që bëjt ande, ka në i qikë pun? O, ande ka pun plot, shfaqe plot, po edhe kur nuk ka shfaqe, artistët janë gjithmonë të angazhuar për shfaqet e radhës. Po në gjenjë i pun, o dërba, se ty të ecë dhe lafi tani. E, tani di si artisti madh që edhe unë kam konsiderat shumë të madhe për ty, e diti që këto gjëra zvare në dorën time. Por, që ta dishti, ne jemi dy artistë të ndryshëm, si dy lumej që rjedhi në kahtë të ndryshme. U? Zhë me thënë kjo rjedhi në kahtë të ndryshme. Qa bëka kjo lumit tënë që se bëka lumit tim? Në keq kuptove, vla, po... Jemi të ndryshëm, vla, të ndryshëm, në rrymat të ndryshme. Shë rrymat të ndryshme, përse qa rrymë e ti, tre fazë, zorë? Që shkjo, po? Po jam, po, si thrasim dhe qika ta të na e shpjegoj. O, bura! Hajde një sekundo, hajde. Se s'po e kuptojnë. Hajde një sekundo. Hajde mu një sekundo. Ure, po bëja lafe me maestru nda një se më thotë, lumit tonë nuk piqet me lumin e këti. Mirë, në regullë, ja se ta shpjegohen vetë. Shpjegoha qik se këtë thotë, jemi artistë të ndryshëm. Qa bëni ju që se bëgemi në më vëdha? Ja, të këndoj një diçka ta një edhe ta kuptoshtë. Ja, hë. Te volja bene assaj, ma tanto tanto bene sai, e una catena ormai, e il sole e il sangue di te vene. Bravo, bravo. Mure, bravo të qoftë këtë se dhja unë dhe bravo të qoftë. Por, edhe ne kemi të tonat, mu. I kemi si punë e këtyre talanve. Ja për shëmbull. Dhe në zatë që shkelmi dhe së lërë. Dhe në zatë që shkelmi dhe së lërë. Ja i kemi, më bëjtë. Tani për hirës vërtetës, bravo Djema, bravo Djema. Muzika polifonike është muzika e shpirtit, është muzika më unike në botë. Ja i të thomë, më bëjtë. Tani dëgjo.
Edhe unë këndoj popullore, se kam dhirë një këngë para disa ditë. Kënë dhirë këngë? Po, po. U, po si quhet mu? O, është këngë e bukur shumë. Si quhet? Zeshkane quhet. Zeshkane? Po, po. Ose ke gabimë se e ka e smirkë ajo. Jo. Po e smirkë mu, e dime, a e ka e smirkë mu? Jo, e ka zeshkane, zeshkane moj e ka. Po si është kjo zeshkane mu? Po kjo është kshuja. Zeshkane moj, tretem për ty, një zemër kam e nuk kam dy. Një zemër kam e nuk kam dy, zeshkan e moj ta fala ty. Jo, shumë e bukur është. Shumë e bukur është, po pasha, po unë e di e smerkë, ja për shëmur. E smerkë, o moj e smerkë, e smerkë, o lezet me grima, e smerkë. O moj e smerkë, o leset me kripa. Ja, kështu ja. E, ty plumb goja, vla, se mire këndove ti, po dëgjoje se e prape nga trove. E nga trova prape? Po, po, e ka zeshkan. Po, dalë më të t'i apje këshunë. Pa, mi jep një mikrofon këtu. Na jep një mu t'a shikoj këmu, që pas kemi nga truar. Në qa kemi nga truar? Ja, na e trego një. Ajde, ta trego vlajta. Ja, mu trego na një. O, që na do na limoni pak... Thoshte kapetani, ja sheshi ja me tani. Dy fjallë thoshte kapetani, ja sheshi ja me tani. Po dy fjallë thoshte kapetani, ja sheshi ja me tani. Por dy fjallë thoshte kapetani, ja sheshi ja me tani. Shmërimo kështu, se shkjo? Pa, me vi, po njerës jemi dhe nëse na zuri gjaku. Ju, ndërës gjaku? Po, mu se po negativ dhe tjo. E shiko të sa bëre, edhe ata i elektrizohet. E shka faja, bla, po kjo tashi. Tashi, do bëjmë një album bashkë ne? Unë e tjo? Jo. Do kemi koncerte? Pa tjetër. U. Ajde ta bisedojmë tashi. Ajde një bura se kemi koncerte. Më rrëtë. Shqitë qa.